Shkolla Pjetër Bogdani në Prishtinë mbyll të hënën. Rastet pozitive me COVID-19 bën që ky institucion të ndërpres ardhin në shkollë të fëmijëve e stafit arsimor. Pas testimet mësimdhënësve është konstatuar se janë 3 mësimdhënës pozitiv dhe gjithashtu një punëtor teknik dhe shkolla shkon komplet në skenarin C, dhe më thonë me mësim online dhe mbyllet shkolla për 2 javë ditë. Dy raste pozitive me koronavirus janë shënuar edhe në shkollën Asim Vokshi në kryeqytet. Drejtoresha e këtij institucioni, Kumrie Sahiti, tha se një mësimdhënëse dhe psikologja janë infektuar, derisa të martën pritet të bëhet testi të gjithë mësimdhënësve të këtij institucioni. Testet do të bëhen edhe në përshkolla tjera, ku ka gjetje për raste pozitive. Në shkollën e Gjelbërt është një nxënës pozitiv dhe gjithë klasa sot ka shkuar në mësimin online. Nesër do të testohen gjithë nxënësit bashkë me mësuesin. Gjithashtu e kemi edhe një rast një nxënëse në shkollën Sami Frashëri, klasën e 12. Prej sot ata nuk kanë ardhur në shkollë, domethënë të premten është konfirmuar se nxënësja është pozitive dhe nesër do të testohen gjithashtu gjithë klasa bashkë me kujdestarën e klasës. Shalja tha se varësisht rezultatit të testeve, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik vlerëson situatën dhe merr vendim për mbylljen ose jo të shkollave, e që sipas IKSHPK-s, nëse 5% e të punësuarve infektohen, institucioni mbyllet për 2 javë. Në anën tjetër, shkolla Fajkonica në Prishtinë që u mbyll para 2 javësh për shkak të rasteve pozitive, këtë të hënë u rihap për nxënës dhe mësim fizik. Ndryshe nga 19 komuna sa kanë raportuar, deri tash 54 mësimdhënës dhe 22 nxënës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19.